Covid-19 dhe tyron bashkine dursit të mbyllë dyret për qytetarët para ditin e kësaj të hëne. Inspektoriati shtetror shëndetsor në durës ka mbyllur një mëdhjet zyra në bashkine këti qyteti. Më konkretisht janë mbyllur zyra urbanistikës, zyra e protokoll arkivës, ajo e kabinetit, zyra e sekretaris, si dhe zyra e kuretares në bashkine qytetit bregdetar. Vendimi erdi pasi në zyre në urbanistikës të bashkis, ka rezultuar të infektuara me Covid-19 dy punojnëse të kësaj zyre. Zyrat do të qëndrojnë të mbyllura deri në daljen e përgjigjeve të testeve që janë bërë punojësve të tjerë. Ndërkohë këto të fundit deri në konfirmimin e përgjigjeve janë vetë izoluar në banesat e tyre. Zyrat të mbyllura pritet i nështronë edhe dezinfektimit. Ndërkohë i vetëmi sportel që ka qëndruar apur pra në ka qenë e i qëndrës komtare të biznesit.